motra iraniane. Është nder dhe emocion i veçantë për mua të jem sot mes jush në këtë vend që mban brenda dhimbjen, sakrificën dhe forcën për të qenë në shpirtin njerëzor. Rrugtimi juaj është një histori që flet për qëndresën për dinjitetin dhe besimin, se liria nuk vdes kur, edhe kur errësira përpiqet t'ju mbulojë. Ju keni lënë pas vendlindjen kujtimet familjare dhe shumë plagë të heshtura dhe nuk keni humbur shpresën. Në sytë tuaj, shogra të forta që mbajnë mbi supe, jo vetëm dhimbjen personale, por edhe ëndrrën e një populli që kërkon drejtësi, paqe, liri dhe demokraci. Shqiptarët janë një popull që e njohin vuajtjen dhe sakrificën për liri. Prandaj, zemrat tona janë pranë jush. Shqipëria ju ka hapur dyert, por ju keni hapur zemrat me kulturën, qytetrimin dhe forcën tuaj shpirtërore. Ju uroj nga zemra që dita e çlirimit tuaj të vi sa më shpejt. Që Irani të njohë paqen, lirinë e fjalës, buzëqeshjen e grave, ëndrat e të rinjve. Uroj që keni dritën e demokracisë. Uroj që shumë shpejt të riktheheni në ardhën tuaj me flamurin e shpresës, me krenarinë e njerëzve që nuk u dorëzuan kur. Zoti e bekoft popullin iranian në çdo zemër që lufton për liri dhe për demokraci. Faleminderit, respekt dhe gëzuar fesën e Bajramit.